Në fakt, do doja ta nisnim me zhvillimet më të fundit dhe deri diku të paktën për qytetarët do ishte takimi ditës së djeshme në Shkup, por nga informacionet që ne kemi, Ministria ka arritur një marrëveshje me Ministrinë e Brendshme dhe gjithashtu me Prokurorinë e Përgjithshme. Në mos gaboj, më korrigjoni nëse jam gabim, sot ka ndodhur kjo. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht, në rast është e vërtetë? Po, pa tjetër që është e vërtet, është një marrëveshje bashkëpunimi që kemi nënshkruar me disë tre institucioneve. Është një punë që ka nisur në fakt, një punë bashkëpunimi me disë tre institucioneve për ndalimin e trafikimit të pasurive kulturore prej kohësh, por kemi kuptuar gjatë operacioneve të ndryshme që ishte e nevojshme që të mirë identifikonin, po themi, të gjitha hapat proceduriale, se si të lidheshin, të koordinoheshin në mënyrë më fluide për të finalizuar proceset sa më shpejt. Kështu që puna dhe bashkëpunimi ka qenë i kahershëm. Sot nënshkruam këtë marrëveshje, e cila vendos të gjitha institucionet përpara një kuadri të qartë, hapash, masash, mbështetjesh, që e bën të mundur më pas në vazhdimsi për secilin nga punonjësit, po themi, të administratave tona, të ketë më të thjeshtë anën ekzekutive të çuarës përpara të bashkëpunimit.